timet. Kushtrim bekollin e kemi. Kushtrimi është ai djali kreativ i orës 7, është ai djali i ëmël që na i bjen këto melmesa dhe këto desertet fantastike. Po m'pëlqen shumë që sot ka ardhur me këto risi e pa më herët zhveshur me majic, temperatura -15 gradë. Të shohim me çka po vjen tash kushtrimi. Hajde të shohim, të kalojmë linën atje. Ja, tash më është veshur. Po, ka lajm shumë serioz kësaj radhe. Përshëndetje për ju në studio. Kësaj rrodhe ka ndryshuar situata, nuk kam një lajm të mirë. Gjendëm këtu në prekazin e ult, aty ku kanë të drejtë vote 1333 persona. Mirë po, njëri nga ta, i cili mund tjetë edhe kryesori në fakt në tërë këtë zonë, bëtë fjallë për kryetarin Bekim Jashari, ai ka vendosë realisht që të mos votoj, për shkak se ashtu siç edhe ka shprehur mlefin e tij mbrëm ndaj KQZ-s, sepse KQZ-ja ka vendosur që t'i largoj kamerat ose t'i ndal kamerat në secilin qendër të votimit këtu në prekaz. Në këtë mënyrë kjo ka qenë përgjigje realisht negative e kryetarit të Skënderaj zotit Jashari, i cili këto zgjedhje nuk do t'jetë i pranishëm dhe nuk do të votoj në këtë qendër të vet votimit. Kësaj, në prekoz, kjo është prekozi i oltë, në prekozin e epërm ka ndodhur një përleshje mes dy vëzhguesve, njëri të Partisë Demokratike të Kosovës dhe ati të Lëvizjes Vendosje. Pra ndaj, ka që ishte nga prekozi, për shkak se ne do të vazhdojmë që të sjellim informatën nga pjesa tjetër aty ku ka ndodhur konflikti. Mirë po, ne do të qëndrojmë në Skënderaj që të marrim një përgjigje nga kryetari Bekim Jashari për të na treguar se a ka qenë vetëm kjo arsye vetme apo ka dhe arsye tjera që ai nuk do të votoj në këto zgjedhje të jashtëzakonshme. Linja për ju në studio. Prekollë një lajm interesant në ditë zgjedhjeve, që një i zgjedhur i popullit të mos votoj në ditën e zgjedhjeve, por sigurisht që më vonë besoj dhe shpresoj që të kemi zoti Jasharin në para mikrofonit të Klan Kosovës dhe që të jap sqarimet e tij se pse ka vendosur që të mos votoj. Është kjo arsyeja?